Reklama, reklama, reklama. Vjedhja, me u konfirmu vjedhja. Nuk mundesh me fol me afirmativ. Duhet kushtore me përdor. Ti ishesh me fol tek me fol. Re, po ta krijon tani të fol. Gazetar. Re. A zoti Gruda nuk e tha me aq bindje, sa thu ti si gazetar. Jo, ty kena me vet, ç'është me thon. Ty kena me vet. Se u shantazhu si ti. Me median tonë i shantazhon njerëz. Këtë Kosova e di. Po që unë kam marrë si kam marrë këtu si si Nezir Krak, i marrë unë i prodhum vet, i kam marrë 30.000 vota. Edhe jam parlament Kosovës. Kanë kom shantazhuar. Kanë kom Ti si gazetar thu vjedhja, më konfirmu vjedhja. Pse je ti sot këtu? Çfarë legitimiteti ke ti? Po pse? Po pse? Po thotë kjo çka je këtu? Takon mu, unë e di pse ju sonte këtu. Unë jam legjitim me fol. Pare, pare, pare. Media jote është fiktive. Pare, pare, pare. Po, është fiktive. Krejt lajmet i ki të rreme. Ti ke këtu më vetëm. Ju dy folni. Kështu që kemi me busta të në asnjë aspekt. Çdo sa pa kurçone më i fortë se ti çdo aspekt. Më i sinqertë se ti, më i zoti se ti. Ti je një servil foto ti je pa integritet. Unë mbroj foto ti sa e mbron Mitrovicën. Një rrogaç, një Unë kam publikisht secilën parti ka një dhe një një rrancë, një mashtrues. Unë jam sjellshëm me secilin deputet. Përmas do Nika Gërvallës dhe Fatër Pecit për numrin e rrugë deputetit. Ti nuk je pas kërkush, ti je rranc tipik. Rranc ti shkon mas Fatër Pecit dhe Donika Gërvallës për një rrugë deputetit. Ti ke ardhur aty ti rrugë një shoqëri, ja profesori i Parisit tani na grinë kanë qenë faktet media, faktet kanë kallëzuar si punë. Në Kosovë, në Kosovë ke rrënë që je profesori i Parisit, jo profesori i Parisit që premte ligjërata. Hiç nuk je. Hiç nuk je profesori i Parisit. I ke rrënë krejt media, krejt qytetarët e Kosovës, që në fund media ta kanë verifikuar. Ti nuk e ke ti je veç një rrënë. Ti je Ma, kështu që me një shkon mbrapa Fatër Pecit. Do të thotë se servilit servil. Do të thotë Fatër Peci jo servil Albin Kurtit, ti je servili Fatër Pecit. Ti je servili Fatër Pecit. Do të thotë çi vogël, çi i parëndësishëm je ti, sa që je servili servilit. Po ti di që kjo është As Albin Kurti nuk ka rëndësishëm shumë, ka për herë parë ti je servili servilit. vota. O ty të ka thonë Albin Kurti se ti asnjë vocën e merr. Po, Del për tjetër, asnjë vocën e merr. Ty i kam qitë këtë listës vetëvendosjes vota për shkak të Albin Kurtit. Ti ty të ka kallëzuar një. Pse ta përfundoj? Pse ta përfundoj? Na na, Me mu s'kaloj. Në asnjë aspekt. Ta kish qartë. Tregoj. Jo që tregoj. Ma e këtej pamjes. Apo po shkoj. Unë shele guer si tash ti asnjë. Po pare, pare, lem, Shele guer nuk tash, apo të fëndova. Një sekond, një sekond, pare. Apo kupton? Se mu nuk ta qet në asnjë Ty s'ta aspekt. qet me mu. Në asnjë aspekt ty s'ta qet me mu. Shlegujen. Ty s'ta qet me mu. Unë në asnjë nuk besoj se aspekt. kisha mi thonë Ti mësu me rrogash nëpër studio tjera, unë nuk toleroj. Rrogaça si ti nuk toleroj. Ty nuk toleroj. Ty edhe po se aty me tri njerëz bën secili që çohet sa. Reklama, reklama, reklama.